Një aksident trafiku ka ndodhur sot pas dite në autostradën Tetov-Gostivar në afërsi të pikës e pagesës rrugore në Gostivar. Si pas policisa Tetovës në këta aksident kanë marrë pjesë tre vetura, kurse janë lënduar dy persona. Pamjet nga këju aksident janë siguruar nga ekipi i televizionit koha, kurse si pas informacioneve në këta aksident ka marrë pjesë veture tipit Audi me targa të sërbis, e drejtuar nga 70 vjeqarimi iniciale zë nga Kragujevaci, Ford me targa të Gostivarit e drejtuar nga 52 vjeçari me iniciale më më nga fshatin në gotini Gostivarit dhe e tipit Vento me targa të orit e drejtuar nga fësë 28 vjeqar nga Dibra. Në aksident, lëndime ka marë vozitës i veturës Ford dhe bashkëshortja e ti me iniciale gjëmë 52 vjeçare. Gjëtësisht, vozitës i ka marë lëndime në kokë kurse e bashkëshortja në sy. Pas marjë së ndima së parë në spitalin klinik të Gostivarit, ata janë drejtuar për ndim në spitalet e shkupit. Ekipet e sektorit të përpun të brendshme kanë dalur në teren dhe kryen jetimet. Komunikacioni është zhvilluar i nga dalsuar në autostradën të tovë gostivarë. Shkak për këta aksident ka tjenë mos për shtatje e shpetsis me kushtet e rrugës.